Njerë po më shtinjin me qebe me mlu televizionin. Po ta bim punën e me thy televizionin. Nëse vojza ma ka blerë televizionin 800 e diçka euro, pasha Zotin t'i shkoni 100 euro, pe e kisha thy me që ke se kisha lanë. Kemi ardhë në Smirë të Vitisë, e si marrë në Smirë mos me e taku Tarzanin jo të Smirës, po krejt Kosovës. Me të nanës edhe të babës, me emra të nanës edhe të babës, i era Ramiz Ramadani, po tash në pleqni po thëm, ta ka ndru emrin, a? Ma ndru emrin, do më Tarzani i gjithë edhe shqiptarijës. Tarzani i gjithë shqiptarijës? Po, se ma dha Zoti një forcë. Këto të po puna, oj motër, çdo kun sukses. Po janë do sene që do smuja që nuk muj mi kap në dorë se mu e ka marrë Zoti. Aty më vje pak mas rani, po. Tarzan, fillimisht, faleminderit që na mikprite kështu në kopshtin tënd, edhe në këtë rrize diellit edhe pak ka më na ardhë pranvera, po dojna me u mësu me ambientin edhe pse ti i mësu me nejt jashtë. E me nejt ftoft? Njej. A je si Tarzani i Amerikës? Po, pasha, në mal pasha e Zotin, ma i fort jam. Ma i fort? Ma i fort, sa e ka pas montazha pak sen, a mu ma dha Zoti bio. Bio. Bio, edhe në dëfarë smuja, o të por rezultat shumë, shumë sukses. Nga ka ardhë kjo dhuntia, ty vetë, a din me përshkru? Përshkrimi jo se të kërë këmë diktu vetë vetën në Zvicër, më ka pje, më ka prek mjeki zvicran, 1,5 metër ka kësy përpjetë e zuni rryma. Tha, ki tha shumë rrym, tha për mu, tha nuk je ka dush, tha mojo ke, po, se shka ban, unë ty, tha nuk gëzej, tha mu të kep, se pa tha prej kamën, ma thash për mu, thash shumë pak ka. Për me thash po korrenti, luqi, i thuj, jo, tha, për me tha ke që tha tropo korrente, tha vaj në kaza, për mu tha nuk je. Që ku kërë hera parë? Hera parë me diktu që unë diçka Ki diçka ma shumë. Ma ka dhonë Zoti diçka edhe mi mbrojt. Ju vetë, pavarësisht kësaj ndihmesës që e bëni për njerëz dhe që është një bravo për juve, ju vetë keni gëzoni shëndet shumë të fort edhe jeni shumë person fizikisht i fort. Po, Keni bo tash edhe keni kalu do vite dhe do kësh mi fort si me koni djali i ri. Ja, gati 60 vjet i bona, se me do tha nuk mirna, se vetë dyshysh e kam ndalushme, se Zoti na falë dhe na merë, nuk ti vetë datat heq, edhe çdo pacient datë nuk shkruj, dhe Po thuj se 60 ki. 50, 60, 30 të kry puna. Kur u takum, i bëm disa biseda dhe na tregut që ju vetë e mirëmbani shumë shëndetin e juj. Normal, për me pas një shëndet mirë kur të plakemi, është mirë me i nejtë gati si kur të jemi të ri. Ju vetë qysh kujdeseni për veten? Sa i kushtoni rëndësi shëndetit tuj? Ma shumë të në hae, njeri du të me rujt vetë veten. Çdo sen medicina po thot me është bardh, me hangër, edhe janë do sene, edhe tombël ka njeri që i pengon të lukthi sen, a këtë e këtë që ta farë gazna do të më rujt mos me pi shumë, veç bëjë të shpijës shembull, janë ato salata, lloj-lloj verdura, na i mull, na i dar, na i sen mi ik pak tulit bukës, si ti ban njeri 50 vjet do të me harru tulin e bukës të bardhit, dhe Sa ma shumë kure edhe bukë të vrokët. Se në është e fërragjit ma morin i natë e din pse, po unë për veti këtë tulin e dojna këtë familja i japë mi gusa, na e hana korën. Edhe buka deri në 3 ditë, si ti ban hatë, si ti ban 4 ditë këto edhe mykët. Ti më tregove paraprakisht që nuk e konë të mjeku, veç kur e ke... Ka kis grajzit. Po, përveç atë tipit skemit grajzit, nuk keni konë të mjeku se shëroheni vetë. Edhe nëse vrahni, edhe nëse... Që shëroheni vetë, ashtë të zërshme me shëru vetën, se të tjerët po. Te ona shumë letë. Ma dha Zoti me qëto vjetë e theva brinin par vjetë. Brinin jo së po brini i njerëzve, se janë dy emna. Edhe dy herë e theva qatë brin, dhe më mrena vitit dy herë, se një herë o brini shtirë më ngjitë. Por një, tani shkova fotografova në Frizej, kam dokumenta si doni këshërni, edhe ma dha uzimin me shku në Gilan me nejt bile një muj dit mu jek qaj pezmetem. Se më dole pezmetimi ka ona majt, bashka zemra edhe në shpatull, u bllokova mo dorë, nuk mu isha, mu do kesur guri. Veçar këtu më gjek, këtu më gjek, edhe më bloku shpina. E ta është i kumime të mija, kur thanë mira spitalit Gilanit, një muj dit me nejt, të spitali pezmetimit, i kam dokumentat, tha një muj dit me nejt se ki Pezmetim të hatashëm. Okej, faleminderit. Kum ardh te shpia. Që kja, për pezmetim, nuk të le me i ra spitalit, absolut. Çka është kjo? Kja, më konë që vje shteti, pasha zotin kem ja dhonë, desh Albinin, desh... Okej. Ke kush ke, me zonë venin e parë botëror, mos mi ra spitalit. Mrena javës ka më të jekë qaj pezmetim. Vinë 32, 3, sheqerin mrena 2 ore e këshyrmi sa po bje. Do më ka ardhë 28.5 pi Austrijës, mrena gjysore i ra do më në 8. Tha, shka bone Tarzan, tha se unë e keshte thirë helikopterin s'mirë me arë me marrë gruën, që e ka sigurimin. Ja, thash, mos e marakës hiq, që Është në dorë theke, sigurta. Mos e marakës, shka thë njerëzit për mue. Unë e vetin e lajta edhe kom thonë si des Tarzani me nalë pamën kejt. Pse? Me nalë pamën se pa ti pi upmi mas pakti 4 dit, qata 4 dit, qata njerëz shka vinë, ka 40 herë i llogarit mi japmi dikujna që s'ka, ja marrojmë në shtëpia, në krua, në ura, i ndihmojmë njerëz. Se Ramizi më ka hec, njëjtë si në Po, zakonisht të telefon, pomët mohen në Tash kuptimin 30. se për me e, kujtu po këshyre ti si njeri, si person. Po, të këshyre sa to i gjallë. Se si des, mo ndesh mo edhe 5 vjetë se mo ka hec, se ka marrë zoti. Po këshyre njeri që ka thonë pleqt, këshyre më sa t'jam gjallë, se kur dheksha mos kofsha falë. Unë po shoh njerëzit se çka po bojnë nanat, babat, tani hajde pe maj një muj a dy, tre. Dhe të ndesh muaj edhe 5 vjetë se se ke këshyrë nanën e babën. 100.000 euro nuk mi pragaditin, nuk mi qesin bank, një vjet Tarzani me nënshkrim me baj, me nejt veç maj. Se shka baj, se shka nreqa A, dhe mu gjind, Nuk ka problem. qa kishe hongër? Po tash vetëm edhe pa grue nuk muj me nejt. Shembull do të marrë dhe gruaja Tarzanit me veti. Edhe se veç vetëm pak si më ram, po muj edhe vet, po kam qef më edhe edhe gruan me veti me marr. Po tash i do të me vet gruaja mundet me përballu, po s'besoj, atëherë do të mi gra veç vet. Një trup i njeriut nuk mundet me përballu të ftoftin, me nejt jashtë një vit, do më thonë natën, shiu, Po ma bon borën. trupi, ma bon trupi si nxehtin, si të ftoftin. Për mu më njëjtë. Këtë ikim pi zhegit që atëherë në korrek, unë e punoj shkepi gura, dheja, sana. Hiq dhe më thonë pa mbyt me shpu në i grupe, shpoj grupën, veç me hup forcë. E të ftohtë? Ftofti njëjtë, Njëjtë. unë e muj me hi në akla me lujt sha. Mrena mi lujt ato, po do të mi ndreq të hekit ato, se Po, ose se- me magnet, se hecim për vjetë. Jo, në po që ditë na, dhe më thonë, pak hoxhallar ma kanë marrë nati, se Tarzani po shëra njerëz. Edhe të medicinës e këta të shkencës. Se Edhe nuk- furragjia. Edhe ferragjia, inshallah, nuk ma marrin nati, edhe shamalla, E pse zoti të ma kanë dha. marrë nati hoxhallarët? Po ti s'mundesh me nal këtë këllë. Këtë këllë e një bota që nuk ka shërem. Të anë po ka shërem, ka rast 5 minuta këput këlli. Kun bëhet nuk e ki më shëru njeri me orë, të Tarzani me orë është. Me ore me minuta. Vje uji, se Kosova e ka uji nër tokë. Për me tokë ka shumë pak. Tash janë nisi pismirës, dekterin, Gilan, çdo 500 metra ka një bonore. E banë edhe ma shpesh, po banë edhe në 200, në 300, sa ma ngatë ma mirë. Bonora, do më thonë, qilën ma se farë tërvjela, e tash të smira dim po zhran në çdo 5 metra del uji. Ku del uji, nreqen cevat, uji në rënd parë, rryma, mund shumë i 100 punëtor t'i kapi për para ane. Po, tash që unë pare s'kam i pagu punëtor, po që hi në kredit, 300, do më thonë 100.000 euro, 3.000 euro, javë në vit. E tani e këshëre, qëfar materialit në reqi, bio, John Kennedy, ai ka dek, po ai, shembull, George Bush i ka mi hongë qëta sene. Se na shka homi perime, do më thonë 500 gjuhën poshtë edhe 4-5, një hisë shitët. Kastraveci shtrem, shembull, gjuhët poshtë në Zvicër, se kom punu 5 vjet në Zvicër. Pasha zotin veç, do më thonë, shpyrt që nuk muj me dhonë ta. Po. Nuk ka sen që 100 verdura ti një min req, desh nuk i halbin kurtin, desh vjuesa, nuk ka nevoj mi la henet në lavabar. Po vje e lame, vje e lame ja.